doktorat e kanë bërë këtë pamundëra. Po, mama, jo të kanë druje, zot ju lashtë nashtë. Ja ma isha durt mamit për me inqizu, kokën, i thoisha merë fri me goj mamë. Nuk mujkem, nuk mujkem me fol, veqem nike, veqem nuk mujkem me fol. Syti ka pas bjut, ama nuk mujkem me fol. Mama në ka dashte, mama në ka rrit vetë. Baba në kalon, në kalon prej moshës të re, kur i kum pas unë në kalon. Mama në... Në banesën ku ju vdiqe ëma, nuk po mund të jetojnë më. Dy fëmijët shëmbetën jetim pas ndarjes nga jeta në mënyrë tragjike të nënës Haxhere Veseli, po shpërngulen në një objekt tjetër. E ndjera vdiq tragjikisht duke rën nga lifti objektit ku po jetonte në Prizren. Djali i saj shoja Eb Veseli ka rëfyer ekskluzivisht për insajderin si ndodhi ngjarja dhe defekte që kishte lifti para rastit. Do më thonë punë, një ka njerë punë, ku marë pi punës 5 e gjysë. Ku erda prej punës, mama la spatartë, se tha vanona, edhe pak punë edhe vi. Edhe jena kun me motën, e thilëm telefon bile, e thilëm telefon mama i dheve ku je se... Ju të shpia, po, na të shpia jena kun. Hajde mam ku je se shumë je vanu, që edhe pak vi. Edhe unë tona... Tona veç 5 minuta 10 ku më nëhet shpi edhe më ka thirë një shok, do me thonë me shku me këshilojën një nakon. Mune me një shok. Mas i shkova une, mama pas ka arë. Mas i shkova une edhe 15 minuta. Mama pas ka arë dhe ka pas një tepi edhe një qantë me veti. Edhe e kalon, do me thonë, liv qantën edhe tepin. Edhe ka hyp shkallve. Për me shku banese, e kena pas katin e parë, banese. Edhe tu shkova ty. E pa që lifti shkoj katin e gjashtë. Edhe shkoj të motra, edhe i tha, a i një gati se ata kam pas medal. A i një gati, haj bo një gati që unë e përshkevish me ma një qëto tepin edhe qantën edhe po vi. Të rëdhën tepin edhe qantën e galonë katin? E par lift. Të hyrja. Të hyrja, lift do me thonë të hyrja e kalon, mrena. Edhe ajo ka shku. Edhe tha u, pas ka shku katin e gjashtë. Hajtë përshkej katin e dytë, a marë ato. Edhe tu shku, masën e ka ndodhë që qaj rasti mama që ka marë lëndime, të me thonë këto sene. Edhe motra, masën e kur ka bërtit, të me thonë mama, motra ka shku për masë. Edhe ka pa që u konë shumë gjendje anon, i pas ka thonë, të me thonë motrës, që mu ka në thy kosat. Pastaj motra ju ka telefonu juve? Po, masën e motra, të me thonë, tona më kanë telefonu, ka thonë hajde, se mama është shumë mirë, do me thonë kanë rejtë mu. Ka thonë mama është shumë mirë, hajde ma shpejt, se pas ka zonë lifti. Edhe unë e menje me taksi erda. Ku erda do me thonë menje me taksi e pas që emergjenca veç shkoj, edhe tonë e njekëm emergjencen. Kur i në mrejnë aty, në emergjencen e kanë qitë mamën urgent, aj një vend që është urgent që rinë, edhe aty së më kalonë mu me i njerë. Masa një u duf me boj inqizimet e mamin, se doktorat nuk mëjnë me marrë njerë pa inqizu me shka ka lëndime. Tona, ju më konë aty, ja ma isha durt mamin për me inqizu, kokën. I thoisha merë frim me goj mamë, se doktorat më thoishin ne të merë me frim. I thoisha merë frim se unë një nga te e djali jo të cene. Edhe, masa një inqizu në aty, edhe kure quna njena e... E vresha diqyshe nuk është mi, nuk mi kemi qenë më sytë. Edhe... Në qëfar gjendje e kemi gjitha? Ka pas të ndime që i kemi... Ka pas të ndime se së mujke edhe mi hapë edhe sytë. Veç rike që shtu... Ama nike, ama veç nuk mi kemi hapë sytë sen. Do din? A kemi pas komunikim ato moment? Nuk mi kemi, nuk mi kemi folë. Veçem nike, veçem nuk mi kemi folë. Sytë i ka pas në bytë, ama nuk mi kemi folë. A më me një nike. Edhe kure kanë qitë, do më thonë që aty, prap të ajvi një herën e parë ku e kalon në spital, aty më qitë një ashtë më nuk e më danë më me një mrena. Tona erdë policia, dosene, adin,
Numit i në fundit që unë e kum... që aty e kum pa mami. Masa ne më thiri edhe një polic, hajde mrena. E vrejsha, unë e menojsha që mama ka muqu. Se shumë u kon efort, shumë u kon punëtore, shumë nga ka këshyr. Në di, nuk po di, shumë u kon efort, shumë. Në ashtë të mi me thonë edhe ma fort se unë e u kon, për punë, punë e ke shumë. Unë e kum menu që ka muqu mama. Nuk... se kum di, se kum kur, se paramenoj që mama ka më ndruje. Veç kur e pash, policia, një polic, më qiti mrena edhe ma bo një doktorat e kanë bo ketë pa mundra. Po mama jo të kanë ndruje, zot ju lasht nashtë. Edhe që aty më zisha që shmi ka dzu familjes, zisha qysh... Zisha qysh... Po, ka qenë edhe familja, ma ato i kenë jashtë, ata nuk i leshin. Më leshin mu që unë pak kishe ma i fort. E motra ku ka qenë ato? Motra ka qenë aty jashtë, me fëmijen, shoqja, të në ardhë gjyshi, gjyshja. E pas, të më thonë, pas e kanë bëjet, a ju kanë marrë në intervjis, policia, a kanë kërkuar deklaratë? E kanë marrë motrën që... E kanë marrë motrën, në intervjis e ka dhonë motrën, po më duke se po. Edhe masa ne njerë për njerë, kur gjonë, nuk në kanë thinë, në kanë bëhë kur gjonë. Masa ne e pamë që në lajme janë 48 në Burg, ato njerës. Masa e ditëve pas që janë Burg Shtëpijak, po vjenë që di që ishë mundë më konë, tash po lëndohet dikush s'ka ndru jetë edhe pimajnë do me thonë në burkë sene që ishë po mundë ata më konë në burkë shtëpjak nuk e di, po unë e prapi aloj shtetin në dorë. A unë që në tërë pak gjendën e ashtënsoj të masi që sa vite i bënoni aty edhe e tjene pak a shumë si ka funksionua, ka qenë, ka pas problemet? Zdojrë ka pas defekte. Do me thonë qajoj hyrja, aj lifti zdojrë ka pas defekte. Që i keni edhe, kanë shku edhe do gazetarë tjerë kanë mënë, aty i kanë kalëzu edhe banor që e njojnë mamën e to senë, ajo ka pas, njerë pat met një fmi i vogël, dy orë pat met aty, si di që shka mujtë me gjetë me telefon një kathirë edhe mamin ta, edhe i kanë asë i kanë qelë djerën. Qatë moment, qatë di që kanë ndru jetë mama, ka met edhe dhondri jemë lift. Ai ka met lift kanë 3 gjys. Mi me thon kanë 3 gjys 3. Çat dit. Po ka bloku lifti. I kemi edhe fotot edhe videot që ka met, që shikon dera katastrof. Edhe ai ka thirr masani derisa kanë ardhur ata, edhe ata ju mbanun 1 orë, 2 orë, çtu ju mbanun derisa kanë ardhur. Jo që jemi mi mbajnë liftin. Mas i erdhe unë prej punës. Unë e, çdo herë bëjsh ato serën në kodin, e kena një kod që qelët ajo lift. Do më thonë dera e banesës. E mama ma qelke, mama ose motra ma qelke, ose shoqe. Edhe, tu hinë në aty, një burë tjetër ma ka qelë, derën, edhe e pash ata tu e ndresh lifti. Edhe bon mirë po më kujtohet, a i buri tha, a ka më ndresh sot lifti, a jo. Ata tu e marrë diqysh nashtë aso ndreqet, jo nëse nuk ndreqet sot nesër, adin e kanë mu mu ka dok, e vërtet që une shumë e vërtet, që më thonë, si diqysh asë gjë e kanë bëqë aty. Nashtë aso ndreqet, nashtë aso ndreqet, adin nuk e kanë marrë shumë me seriositet, se kanë marrë me seriositet punën. Edhe pasi ankesës e ka bo këtë razdojnë rjuj, lifti prap ka qenë funksional, apo? Prap ka qenë. Nuk e kanë jo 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 jo. Jo jo, prap kanë qenë, domethënë funksional prap. Çështë çdo ardh vishin, veç e këshyshin edhe hajt puno. E si pas shush, këtë rast vendimi gjykatës, a është i drejt? Se keni prit me i lonë të lirë këtë rast dhe persona përgjes? Aty nuk po di, nuk po di që ka me thonë. Pjalloj prap në dorë shtetit. Nuk po di që ka me thonë aty. A më të nga të regon një pak këtë pjesën, sa të këmë qenë të afer të menonën e juve, të pa që ka qenë shumë e fort? Shumë, shumë jemi konë të afer, shumë, do me thonë, mama në ka dashtë, mama në ka rritë vetë. Baba në kalonë, në kalonë, prej moshës të re, kër i këmë pasu në kalonë, mama në ka rritë vetë, ka punu vetë, në ka shkollu,
Në ka rri krejt, du më thonë. Mama në ka bo për neve.